Nuk ka la shoku, ti je la bryli, je la bryli. Jo, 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 jo. Jo, se s'jam o profesor. Jo, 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 jo. Jam i çik 35 vjeç në profesor dhe jam rrit rrugëve, o profesor. Ore, ba, dakord. Ti mund të fusësh në budallaj këtu që merret, në ku tash ne, fut në budallaj këtu për dalli, po jo mua. Mua s'ma fut dot. Por e gabim. La bryli. La bryli. Por po ta them, gjoj sekond. Po ta them me të qeshur, se po rria këtu po shikoja live. Po ndash me të qeshur, ndash me serioz ti. Por problemi qëndron që këtu në live isha unë Klevisi, Fabio Lala dhe Olci. Po. Edhe këta e di shumë mirë, këta këtu që ishin këtu të paktën e di shumë mirë se si më thash atit. Se ja thash kuptimin unë atit, të qifsha çfarë mendoni ju. Por nuk ja them atë kuptim, o vlla, po them nuk ja thash atë kuptim unë, o vllai, kur tjetri sa thon atë kuptim, po, e fjalë varet se si është muhabeti, dhe muhabeti ishte kështu. Ore, o vllai, edhe herë. Kur jemi ne tani, Do e çika kullore. Dhe them unë ty po ikër e pler serioz, e merr seriozisht ti. Po kur them unë ty po ikër e pler duke qeshur ha ha ha, normalisht ti s'mërzitesh. Ne po qeshim. Aman, kur është muhabeti që ti më thu mu, të qifsha macen, unë them më mirë miun, kuptohet që pse të qi macen, po më mirë miun. Kuptohet që nuk është familja, çfarë mendoni ju. Kështu që mos më Ore ti nuk ja pate me të keq. Por duke e ditur që ajo shprehja nuk ti Po shoku, dëgjo pak herë. S'kishe pse ja thoje, mund ta kisha anashkaluar. O vlla, shumë erdhi mu për momentin se tha ai më qifsh macen e thash më mirë po të qi miun, edhe dihet që nuk e kisha për ta sharë atë. Në rregull. Jo fare, Tani po, mos bëni kodin trigger, kaq. Varet. Po them se doja ta shaje. Duhet të kapësh çik situatën se çfarë mënyre ta thot tjetri dhe si ta thot tjetri dhe gjestet që bën. Po ti Klevisit gjete ja the? Ai do 3 ditë ta kuptoj tani. Po pse Klevisi, o, Klevisi mu më gjeti ma thoshte? Shi se ka Po valla, Klevisi do 3 ditë që ta po kuptoj tani. Po po na lini rahat do zimi tani këtu ne ku qiu miu, qiu miu. Jeni mirë jo apo jo, o vlla? Po ore do sqaruar ky muhabet, o vlla. Është tem, Ore, ore, kupton ti që është muhabet serioz apo jo, ore? Po e pranoj që unë nxitove po valla. Po çfarë do të thuash shok tani ai E pranoj, e pranoj o çuna që unë i thash të qifsha miun, po nuk ja thash të qifsha miun kështu. Po ja thash, më tha me qi macen. Ja se më çove baba. Unë i thash më mirë të qi miun. Vlla ti jo, un nuk i thash ti o shoku, rri urë se ta qi miun e shtëpisë. Si thash kështu unë. O baba, me sa di unë ti nuk je Jo, maqo jo, vlla. Bravo, s'jam Ai tha, më shifsh, më shifsh, më shifsh maço, maçen. Do t'i shish maçen ti o vlla. Ka femna sa dush sot. Fiks. Ore ça po thoni pse i ngatërroni gjërat se po i bëni lëmshëre. Po vlla nuk o profe, nuk po i gatroj. Ma i tha më shifsh macen, ki tha jo po të shi miun. Ça të kesh e kapur? A ka mi me çfarë vlla kaq, po më bëni nga më masaroni po bëjmë komente. Nuk me çfarë. Pa leku është me ndaj cep aty. Nuk kam nevojë unë tash të dal aty sa Klevisi, mos bëni, mos bëni budallën tash. Te ato ju me komente e fryni atë, za i do, jo shoh. Nuk e shave, o vlla. Nuk e ke sharë, ore. E po kush e kam sharë, të futet këtu. Po dale një sekond. Tani problemi qëndron këtu. Kush do t'ja kuptoj, kush do t'ja shpjegoj Klevisit që ti nuk ja pa dhe ashtu e vlla. O shoku. Nuk e shajti, për zotin nuk e ka shajt babala, për Jo pak. O vlla, një njeri që u rri, u rri me Fabio, rri me Olcin tash, ja kupton, vjen sa dark këtu, a kupton? Një sekondë babala, se kupton. Ma di sa kanë mund unë di sa kanë këtyre, o zotëri. Po, Do të rrimë tash çaj Olcin apo çaj Fabio apo apo çaj ty apo çaj Klevisin që rrimë 24 brege byth bashkë, o shok. Unë kam thënë pesën tjerë, neve sikur të zihemi bashkë, na unë, na goja ime s'del asnjë e shame, s'ka shanse, sidomos ta marrë vesh njerëzit tu, e kupton? Të zihemi ne të dy. Po me ty e me këtë e me të tjetrin këtu dhe me Klevisin bashkë. Po, të zihemi e vlla. O babale, gjë këtu. A do të zihesh me mua? Profesori, pret. Sa të ndodhi situatë e ke live. Sa nuk ka situata rri i mut. Sa të vi situata ta paraqit. Si ai djalli, ja ku jam po, këtu jam. Po e kupton, pastaj del aty po ma ka fajin, ma ka fajin Aleksi, ma ka fajin ai, ma ka fajin ky tjetri, ma ka fajin. Po çka keq përdor, ore pse përmend Aleksin një? E kam shok e përmes. E kam shok dhe përmes, pse mos e përmes? Ë? E kam shok dhe përmes, pse mos e përmes? Aleksin e kena haver, o bre se nuk. Po e, flasim për njerëzit që janë këtu në live, vlla, ç'pun kemi ne? Këtë Klevisi si ashtu, vlla. Klevisi si ashtu. Ne kena konfidenca me Aleksin. Pjesë e muhabetit. Po. Edhe ai ishte këtu pjesë e muhabetit po komenton. Aleksi është shqipe me po shikoja. Gjoj sekond, unë po shikoja. Po rria te Klevisi, tani ti po mos thoj tani, o vlla, s'kishte pse shpëtonte goja, kuptoj që bëre gabim që shpëtoi goja ashtu në bëj formë. Jo vlla, nuk bëra gabim sepse nuk e thash në atë kuptim. Kur ta them në atë kuptim, kur ta them në atë kuptim them po bëra gabim. Nuk e thash atë kuptim. Po. Kuptimi i fjalës ishte që kur zotëria të thotë, me qifshë macën, u thash më mirë të qi miun. Rregull. Ore vlla, tani se ti s'po kupton një gjë. Çfarë je si ta kuptosh, edhe ti çdo njeri tjetër. Vlla, ti italishti? O babale, o babale. A di italisht, o babale. O babale. E ma men ato më përtresha të vllai. Po. Që regjistrosha. Kjo Sony Ericsson, kjo Sony Ericsson. Po ashtu ka profe. Regjistro edhe nuk e çon. A a a di a di italisht? O profesor, e di kush është shame? Ora di italisht, o vlla. E di kush është e di kush është shame vllai. Kur i thu tjetrit, të qifsha dhe miun e shtëpisë. Ore, dakord. A pra, Tani, a di, ore a di italisht? Jo nuk di vlla. Po ti re vesh, di italisht? Po Pablo. Tutto bene. Si i thon kthesës në italisht e vlla? Kurva. Kthesës, kurvë. A, tani, se ti përdor pikërisht fjalën kthesë, atje ku s'duhet e vlla. Po e shoh. E kupton? Po duhet ndonjëherë më me përdor. Ça thotë ky vlla? Ça thotë? O profesor çfarë po thua bla? Zot Po respekt. s'duhet ta, ore vlla, ti mund ta kishe shmangur, i thoshe ku ti gjallë O shok, ashtu më erdhi ashtu e thash o vllai. Nuk o shok, unë nuk rri këtu të mendoj çfarë fjalë të them Klevisit, mos më zë Klevisi ore. A, po ti bie që Jo vetëm Klevisi po asnjëherë, do shok. Unë i them gjëra drejt për drejt, i them shoku, unë i them gjëra drejt për drejt, i them pa të keq. Nuk e shava. Shqip po flas unë. Ore dakord, po mund të kishe përmendur në një ku di gjë un peshk në gjallë, ku di unë çfarë mund të përmend. O profesor. Për zotin unë jam dëshmitar, nuk e ka sha më në shtëpi. Ma e mbyllësh këtë muhabet me që erdhe se erdhe. Nuk e ka sha për zotin. Jo, Se shava bërë shtëpi apo le çfarë bën kot se shava o shok. O vlla nuk e ke shar, po Por shok, përdore a do pikërisht atë a fjalë do që ish duhet ta kishe përdorur e vlla. a do ish a do ish si kryeplak tani ta mbyllësh këtë muhabet. Se ti a Jo, nuk jo, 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 a ke jo, ardhur si nuk ato duhet. a ke ardhur si ato dallavrit brother, dallavrit ku je, brother? që se thonë u si ta Vlla bën babalja nuk bani asnjë gjë, nuk shajti asnjë o profe. Babalja nuk shajti Ne mos njeri. se kam shara vlla, shaj njerëz unë kot pa lidhje, o shok, po le çfarë bëjnë këta. I ke njëri këtë adresën falso që ka po me në Klevizit. e. Nuk bani ai tha më shifsh maqokun, ki tha unë shi maqok o vlla, se nuk jam Ore. mace. O ti Fabio, si shu një të jam majtë krahun ti babalin. Po vlla nuk i maj krahin, po të më kishte thënë mu më shifsh macën ti thosha, Ai, se se të ka shi drejt. macën ti unë. Ka drejt profesori, o se s'thua. Jo, ore, jo, se ai tha Unë më shifsh të ma... Ore, unë me ore djelim Fabio, teme. se mo që trurit. E Një ti si sekondë, bie, profesor. ore një sekondë, o vlla. I bie, si çdo një, ka njerëz që shprehen. Ka disa që thonë më qifsh kockën, ka ca që thonë më qifsh nenin. Ai e ka më qifsh maçen. E Vlla, kupton? unë unë s'e di këto, unë as e kemi për shembull. Po Unë se mirë, ti ti se kupton Ka ky shame, ka ofendon. Mirë, mirë, një sekond. Diçka Se ke ke ti, pa nuk intereson mu çka ke ti o vlla. Mu më Po, intereson po, çka se ka kemi mu. na, Ku ti o, thotim Vladi, qifsh? për Ku ti zotin. thotim qifsh macën? Ç'a duke mund Diçka ti? Me ke vari pa Po se kafshë nuk e macën të di, rrugëve? po se nuk Ora, e një di. sekond, një sekond, ti re ti, ti një sekond, një sekond. Doni kështu ju. Ç'a duke mund duke me vari kafshë rrugë si macat e këtyre? Ç'a duke mund? Po pse ti nuk e di çfarë do thotë qifsh maçen? Ç'a është? Qa është ajo? Tha? Po Po, pse po, ti po. nuk e di që Po, ore, kur nuk kam qifsh pretendim, maçen, valla. Kur më thotë nuk tjetri e qifsh di macën, kam pretendim. vërtet? Po, ore, po, Vllai, thotë më babalja nuk qifsh s'merret me nënën. mace, Pse s'do bravo. qifsh nënën? Të tashu. Po, të tashu, bro. A kemi qifsh nënën, të tashu. Qifsh nënën, të tashu. Tashu. E sha babalja Klevisin edhe një Po, milion. njerëz sa ju jo, Unë se e njoh Klevisin po sa U kap se ishte loja e nxehme kështu e u, u edhe u ju duk sikur ja bëri me tendencë, po nuk e ka bërë me tendencë, 1 milion% ta vej unë dorën në zjarr, Kuran ku doni, s'ja ka bërë me tendencë valla. Nëse, nëse, e mira ishte mos ta Hajde, kishte valla, përmendur atë nuk fjalën. kam, Sa njeri unë, nuk sa njeri kotën, o vllai, po hajde. Po ka ka qenë njerëz për të sharë si kam sharë, po lere tash. Ore, nuk e kishte me të keq, po normale nuk e kishte me të keq, po s'kishte pse, s'kishte pse e përdorte pikërisht atë fjalë. Nuk Po gjeni mirë, dot. edhe s'kishte pse përdorte atë atë fjalë edhe më qifsh macën. Edhe babale tani si bene vlla. Vlla unë nuk e di, unë nuk e pas kem di një herë se e kanë këtë Ore shprehje. ma çok, sa herë të hym live tani do ta bëj. Tash të merrem me Olcin, ore ma Ore çok. ma ore. çok do ta Çfarë ti bëj Olcin tash ju? Ja, mirë të tjerat, po edhe vazhdojnë edhe tallën akoma, nuk e Tallën lë. e njerëzit, tash çfarë thotë ai ma çok. Sa Po të pra, po po vish ta live. vlla, Ore po ta ma pranoj çok. babalja Ore, thotë, James. thotë se unë de, deshi macën e Klevisit, në unë di tham maqok, sa logjike. Ç'lidhje ka me maca në këtë Unë do ja mes? them, unë do ja them vlonjaçe, ore ma çok. Qa lidhje ka macja me miun këtë mes? Unë unë mbasi jam budallas. Ore Fabio, gjoj se se ti s'kupton një gjë. Ha, Klevisi, që ta shpjegoj unë ty. po. Në momentin që Klevisi thot më qifsh maçën, është një lloj si të thoj më qifsh kosën ose më qifsh nenën. Ah, okay. Po, Po, ti njoh, Atëherë, di që këto dhe çfarë thonë ato pjesa direkt. që ky i tha për miun, vlonjatët e përdorin për shembull kur ofendojnë ndonjëherë i thon miun e shtëpisë. Miun e shtëpisë do të thotë. Ça ke, ça s'ke. Ah, ça do të thotë, Ai ka si shprehje. Ai tani vlla, kur ky tha mi ju, ati i kapi truri atë që është mësuar të dëgjoj. Dakord. Nuk i perceptoi truri që i tha ky. Unë nuk i tha se qifsha miun e shtëpisë. E dim se si do të thotë. Ky nuk i tha të qifsha miun e shtëpisë, o shok, se mos i ngatarroni gjonat, se jetu i dhënë këtu muhabete. E vërtetë është o James. Ky i tha kështu o brazer. Ai i tha më qifsh macën, ky i tha ç'e du macën. Kush thotë të vërtetë? James Bondi. Po ke filluar edhe ti James me këto sponde? Edhe James ka infektuar profesori James çka ke? Ne flasim drejt çka ke. Edhe Jamesi me bryla, edhe James, hajde këtë. Jamesi ndërbar, hajde këtë. Ja i bën presion James tani, po të thoja andej ju nuk. Kush u bën në bryla, va keni te brylat. E, kështu, e, pra e. U me doni kështu ju, kthehen edhe ndryshe. Po zoti Meta. E pra. Gjithsesi Klevisit, e që po i bindit qafë një se po i binde dollapit me kokë. Golden Boy, se Golden Boy Aty ishte dënimi, atë s'po i bishim qafë fare. Pse profesor, kur e fusje ti nduzh me rroba dhe i binde dollapit me kokë, si bi, si kerajmë qafë? Jo. Pra vetëm ne i bim qafë. Po kur i fut të qenin me kërciki, a qenin e zi. Ajo, ajo ka qenë momenti më i bukur ajo ka qenë. Bo këtu, o vllai, profesori i ka lidh njerëzit këtu çfarë s'ka bo, është. Ky është njeriu më i pashpirt i gjithë rrjeteve sociale. Po James, po atë po i them edhe unë vlla, po he. Si e ndro muhabetin, o James, le James punë vetë vllai. Na se ka komentuar aty ka bërë një vlla, po bënim shaka me Klevisin. Në mënyrë shoqërore asnjë të keqe. Ke të drejtë ti thot Semi vlla, o Sem. Qerozi pa sa marrë me shtytje thot. Lejani Klevisi të shkeni me të. Po atë po them edhe unë vlla. Mo që kush, kush nuk po e le Klevisin? Po, po dhe ti e pse? Klevisin e bëjnë fort, dhe vlla dhe të themi, që nuk ka bo njeri gjo. Mirë, i kërkoj falje babalja Klevisit Po bën intriga ti James, çka ke ti James? Je bërë intrigon me këtë? Jeni bërë të dy bashkë. I kërkoj falje Klevisit. Do të marrë vesh. Çka ke ti? Intrigan dhe ai do ti. Normal. Se intrigan do më valla, unë për veten time, po i them të drejtën. Ai më tha më më qifsh macën. Unë i thash po me të qimi unë. Kaq i thash unë. Po jo, ore bale se ore babale, po nuk bëhet ajo. Po ti tash e the ti këtë komentin apo e tha James se ky thotë thjesht intrigan profesori thotë. E po tani ta nxjerr kështu unë me nxire. A beson mua? Jo s'të besoj, nxire. Po po e nxora pastaj? Po e nxore ke drejt. Ore, ore që kam të drejta si bëhet fjalë fare, o vlla. Hmm. A do të nxjerr një apo dy? Sa mesazhe? Sa të kesh? Ha? Gjithë ato që ke. Ti bën suzirem këtë tani. Suzirem po bën kështu si. Një doza. Do ta nxjerr shumë me dorë, si e do? Jo, jo, kështu si the ti si bie ashtu thot. Dale, dale, ku është kjo me dorë? A, pra, James, se unë nuk i thot atit të qifsha miun e shtëpisë. Ere, ere, ere ato. Ishim duke luajtur ne. Deri ato filma tash. Ishim duke luajtur, edhe më tha mu, më qifsh macën e babalin. Nuk, nuk këtu ore. Që miun më valla, pse më qi macën? A është Jamesi këtu që thotë e vërtetë? Ai tha, ku i qish miun ti o valla? Nuk këtu ore. Edhe i. A është Jamesi këtu që thotë ore? Qerosi e paska marrë me të shtyrë të lërë Klevisin ç'keni me të. Tani, më më bëjë mua babale se vetëm kështu unë nuk di unë ato manovrat. Komentin ku tha që ke të drejtë desha unë, jo te. Ore, je mirë apo jo, ore, se i kapa dy komente, ja ku e ke një, o shok. Se nuk kam ndërmend të merrem me ty, ore. Më shumë se kaq ça do. O vlla, ajo s'është ndonjë gjë. Qerosi e paska marrë me të shtyrë. Po mirë, dakord, atë e thotë ke marrë me shtyrë në lëvizje, në rregull, shumë bukur ka thënë atë ai. Ti nxjerr po. komentin tjetër. Ja, ku thotë ashtu është. Si tha profi ashtu do them, profesori o vlla, profesori shpik gjëra në mend e si si këtu fare, o shok. Profesori si këtu fare, s'di gjë fare. E vërtetë është atë. Nazarin, jo këtë. E, e, tani s'të vjen mirë. Situatën non e bën edhe pa futet në live. Tani nuk të vjen mirë të valla. Sa erdhi profesori më ikën 700 shumë. Ça ça ndodhi rave? Më ikën klient, ato vllai nga tallaveret e tua, o zot. Na lë rehat. Ikën klientat. M'i ke përzon klientat nga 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 nga. Tani kur na Klevisi ore, janë tek e drejta. Kanë ikur tek Klevisi, ikni të gjithë tek Klevisi çuna se ai ka të drejtë. Ikni ke Klevisi tani, Avera, të gjithë. Mirë ka, ikni ke Klevisi bëni bllok profesorit. Ore, të gjithë te Klevisi. Edhe bllok profes. Eci. Ti bet Klevisi sot sot se sa gjumi atë. E ka mbyllur, po di që ka mbyllur pa bler. Ore Klevis, hajde këtu e të kam vlla, hajde këtu se të shaj. Hajde futu live Klevis për të përparitë, se çan njëri të shok, mos bëj kot, po futu live. Hajde e shoh si na kalamajnë me të shaj. Po Klevis futu live të dal unë hajde sqaro muhabetin. Hajde. Bëni çik follow mua se është adresë e re kjo. O Klevis, futu live, çfarë bëj mua? Po kena rastin, bëni çik follow. O Klevis, tani bëni çik follow më vërtet meqë kena rastin e miut. Gjë një sekond tani. Unë e di që bëri gabim, i thash të kërkoj falje si shok i të dyve ju. Ja thash në sy unë se shoku ti thot në sy re, nuk ti thot kështu na na mbrapa. Mirupafshim shoku. Shoku që është shok vjen dhe ta thot në sy, o vlla bëre gabim, u nxitove. Po jo s'do shash Klevisin, s'ka shans keqkuptim thot Xhemsi. Ore vlla, ishte muhabeti kështu ore Xhems. Ai i tha, a me qifsh macen. Unë i them, Macen, macen, jo macen. Po macen e macen o profesor. Macen me ç, me ç, jo jo, ka ka të bëj babale. Edhe unë i thash, po të qi miun unë, kështu i thash, pikërisht kështu. Ai tha me qifsh macen. Unë i thash, po të qi miun. Ku ti qish miun i tha, edhe iku. Unë s'e kisha kap fare. Po s'e kisha kap fare për Nuk e qesh, nuk e se, nuk i thash unë për shembull, ore Klevis, të qifsh atë min të shtëpisë. Aty e se shame, atë e di unë, e kupton. Jo, jo, edhe ti thosh, o baba, të Klevisit, po, po i the një, po i the një vlonjati qifsha miun, s'ke pse i ve atë të shtëpisë na mbrapa apo para, hiç. Po i the miun, miun ti thosh, kaq. Mjafton, po i the miun. Profesor, është shumë shije. Po si s'ja di baba lea kuptimin ja di, po i shpëtoj po. Po kuptimin unë ja di shumë mirë shoku për atë kuptimin, o zotri. Se tha atë kuptimin që doni ju, se atë kuptimin që doni ju, për atë kuptim që do ti profesor. Po po, E kupton? Po, Se je ti tash që po bën intriga dhe je ti tash që po thua po e ke shak Klevisin dhe je ti që po e shan Klevisin. Jo, jo, unë për veten time po të them ti, ti, ti po thua po. Ti po thua, po dhe e bie që ti jo, je jo. ti po shan Klevisin. Ti ti bëre gabim që e the, nuk do ta kishe thënë. Po, ke drejt. Ti duhet ta kishe kontrolluar fjalën dhe nuk duhet ta kishe lëshuar atë fjalë. Hapi i lojë, profesor. Kush del i fundit mbyll live? Ka drejt ky, ka drejt. Kush del i fundit mbyll live-in? Po. Okej, në rregull. Çfarë e punon tek e tek kështu? Profesori fiton. Oj, oj, oj. Hajde, të gjithë ju të Klevisi tu dhe unë të fitoj unë të humbasin këta. E ça ishte kjo loja për rastin e miut? Kjo loja ishte kush del i fundit mbyll live. Të gjithë ju të Klevisit, hajde një këtu. Avera, boni live. Si pas kena bo akoma 200 live. Të gjithë tregoni veten kush do Klevisin në live. Të me tregu veten. Një në gjetje. Ja, thosë që anglisht të gjithë. Tap, tap, Havena, kush është i fundit? O e mi e grameno, po sjarim, ta mamo, Kush është i fundit në live? Me dokumenta. Super respekt. Te goditje herë 3. Po, e shef tash na miu kalojmë muhabetin herë 3. Ore miu për 3, ore, jo miu kështu. O ber. A thashë po babale, se kështu ndryshohet muhabeti. Ça pati Klevisi, po ça pati Klevisi, ja ky babalja, babalja, i shpëtoi një fjalë që s'duhej edhe. Ça t'i bëjmë ti ne? Ne re babale, re babale. Nese, nese, se do ta kuptoj ai që nuk e ke Në sharë. një miu, në ditë ta nxjerrë ti tu miu. Nëse po ka mi atë më por këtu jashtë në Najrosja. Ore miu vjen këtu re futet te dera më rëp shtëpi, po e kam bllokuar, e kam bllokuar vrimën. Edhe shakat ishte tingëllon me të ngecur. Po e pra e, kjo është ideja se me ajo. Nuk Ah, thuhet. kështu është. Edhe pronari i Vlorës, e një pronarin e Vlorës. Jo, Se një pronarin e Vlorës? jo. Do të prezantoj unë me atë, ishte djali pa pare. Për këtë betohem. Edhe ai thot, që si thot, nuk thuhesh, thot, po babale si shpëtoj, thot. Po ai është futur live me mua, thot, si nuk më njeh, thot, pronari i Vlorës. Ue, a shikore Vlora, e paska dhe me ty më duket i natin. E ka me ty e me Klevisin më duket. Tap, tap, Jo, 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 Havena, jo. kush del i fundit në live? Pronari i Vlorës. Se dirë. Po, Për këtë betohen të futet ai të losni në vend të Klevisit merrni atë, po si veshi 15 bluza ai të hyjë në dush direkt, unë e heq kokën. E di çfarë i bën bluzave të lagra atje apo jo? Edhe se do t'i marri do t'i marri punën Klevisit. Dhe shef çfarë bën ti bën alla verë për të marrë punën Klevisit. A është Ti vjen erdi në këtu? Gjithë që do të vërë jeti. Ti do t'i marrësh punën Klevisit të shoh për këtë punë. Nuk e di vera, nuk e di vera. A shef që dallavere. Po do e fusni apo jo? Të dalum do e fusni atë. Klevizin, po. Jo re jo, pronarin e Vlorës. Po kush është na ka follow kë kush është apo? Po mirë, hajde të, të hyj në live me mua, ai shkëputu një moment i hyrë live me atë, pastaj iku. Edhe futu një live 4. Do me po dallavere, futuni këtu ku me aty. Jo se nuk i zajmë venin Klevisit, ato e Klevisit, ato dallavere që është kjo. Po edhe nuk vjen me Klevisit, nuk. Ky me me ata, tha, u betua. Po mirë, la mos ty. U betua që nuk hyn me, hyn me pronarin e Florës, jo me mua. Nuk kemi hyrë këtu TikTok me Klevisin, o profesor. Se cili, po, o vllai. Jo, hynim të hyj ky djali, po themi vëlla. Prurje e re, ç'a do ti? Prej si i tha mund Klevisit. Po jo, se s'du të zë vendin Po Klevisit. është i pa para për këtë betoj, më vëlla. Tani ju nuk pranoni talente të rinj që dalin këtu, nuk jepni shans të rinjve. Doni të tregoheni egoista, se kështu i bie. Po jo, i bie me prem bes Klevisit, mo. Çenën, bes prem. Jo, re vëlla, i bie që ju nuk i jepni shans lojtarëve të rinj. Si jena bes premën e vllai. Midin e vëlla, tani nga unë e ka përfalje. Profesori got talent. Ma thoj tani e. Erdhi adresë e vllahut. Të kam në i bërë që më shajti të... Ore, ma thoj tani e, o bale. A nuk Ma është thoj ma tani- të një profesor tash, ore, më po bëti si punë e këtyre larave këte. Unë themi ma bet ty ti më del të live më thoj tani. Ti edhe ashtu ta them Po miro, ma thoj tani, unë s'po them ma thoj këtu. Ma thoj këtu lart. Jo këtu këtu, o vlla. Po Ma vlla, thoj po këtu marrën lart. vesh tash i këta vlla që po shkruash aty unë. E kupton ti? Ore, po po më shkruan apo punë tjetër, çfarë po më shkruan ti mua? vlla? Ja vi madhe. Jesh me gjeti mua me këtë. ore. Eh. Problem, problem. Në qa kishim lojnë në rave? Me ndru me muhabetin. Po s'pa të muhabet. Tani do fusin Klevisin apo jo? Klevizin po presim, me ne pa Klevizin s'kemi jetë. A ka hyrë live? Se di, Kena 30 minuta që presim Klevizin, o shumë. Pa shikoni e çuna ka hyrë live Klevisi? vërtet. Na i ka prish shefin ai Klevisi për kohë këtina. Unë po prisja të fiton ai luan sot ai. Edhe kishte fituar, se s'kishim njerëz, të thënë drejtën. Unë atë po prisja me thënë drejtën. Kur ju kapët aty thashë unë, s'ja ka thënë. Po të shef zoti lart vëlla, thotë rrini.